Edhe pse një kohë e shkurt që është hapur, qendra këshilluese dhe rehabilituese e Rijeta po rikthen shpresën për jetë tek përdoruesit e substancave narkotike dhe prindërit e tyre. Drejtoresha e kësaj qendre, Arjeta Musliu, teksa tregoi se rezultatet janë më të mëdha se sa pritshmërit që kishte, tha se ajo që e përmbush më së shumti janë falenderimet e prindërve që burojnë nga shpirti. Me fillu ditën me emrin e qendrës, apo konkretisht me emrin të emlinar, edhe me pa shpresën fillimisht të Zotit mandej të onë, është një të shka madhore. Falenderimet që dalin prej shpirtit tyne, edhe kur peshëv ndryshimin pozitiv, peshëv busqeshjen të ato nana, sincerisht është ndjenja e papërshkrueshme dhe ndjenja që më plëtsan më shumë. Me të falenderu një nanë që nuk e din ku e ka fëminë, ose me të falenderu një nanë që thotë pe përjetoj një drekë, po knaqëm të e hangër me djalin temë. Para një javë kemi pasë që është festu një datëlindje e një ish përdoruse, edhe kur më ka orë video edhe ajo atmosfera e shpiz, edhe më shkru nana po du me nda këtë vizim me ty, sepse djali jam që 5 vite nuk e ke festu ditëlindje. Me të vërtet jo ka qenë emocionuse. Sinqeresht. Unë nuk po më me kuptu akoma mrekullin që është ndodhë, edhe pranimin dhe thymjen asaj stigmas, asaj tabus, që më përkufizu apo më kërku ndihmën formën më të lehtë mundshme, sa i përket konsumuesve ose familjarëve. Sukseset janë jashtë prishmërive, ndoshta tingëllon si diçka e pabesueshme, po në këtë pjesë jam ajo që dëshmoj me fakte. Gjonat e tila gjithmonë duke e rujtë konfidencialitetin, privatësinë e individit, vazhdojmë me 11 abstenus stabil, që ka qendra jonë, ndërsa shërbime, kërkesa, në trajtem, që është një procedura fat gjatë, është një rrugëtim i përbashkët me përdorusin edhe me familjarët, ka kalu shifra e 300 individve që kanë kërku ndihmë, nuk po flasë veç komuna Ferizajt, kemi gjithë Kosovën. Është Macedonia, është Shqipëria, kemi pjesën e Bujanovcit, që ka preshej Bujanovc, në gjitha trevat shqiptare që përkërkojnë ndihmë, që atë në tonë përderisa jemi e vetë mjahakt. Trajtimi në qendrën Rijeta bëhet paralel, si tek fëmijët, ashtu edhe tek familjarët për të ruajtur gjendjen emocionale të dy palëve. Trajtimin që e bëjmë, unë vazhdimisht shkoj paralel, si kur të fëmija, si kur të familjarë. Sepse gjendjen emocionale të prindve të familjes, këtu në veçanti i nanat, e kemi jashtëzakonisht trotë. Mandej, duhet atë qasjen, atë stilin e përditshmërisë jetës në gradualisht me ndryshu. Mi eliminu nga fjallori jo në disa shpreje që lëndojnë shumë për dorusën, në zëvëndësu me një diçka tjetër. Edhe ajo që më gëzën fakti ndodhë, ndështë ta mas 2-3 seancave për dorusën, jo tëtë që ka ndodhë me nanën temë, se që ka kini bërë se ka ndryshu shumë për për krau, për më frëmë dashuri, është kritë ndryshë. Për sa ko është arritur t'i këtheje tjetës normale? Nuk mundemi me bërë krasim dy individë. Këtu krejtë më varët të dëshira të vullneti. Ajta dojnë ndryshimin. Sa ka ndiku të këpërderuësit periuda e karantinimit? Situata apo gjendja pandemike që kemi kalu gjithë në ka dëmtu në format ndryshme. Po në pjesën e konsumimit apo konsumusve, unë kom pa shumë elemente pozitive. Vetë izolimi edhe afërsia me familjen që kanë qëndru në atë periudë, ka vetë disu i dhe të tjetë. Si a dini me financa, kush ju për krap, për gjithë këtë punë dhe gjithë këtë përgjithësi? Në fillim, kër është hapë qandra, ne kemi fillu, kemi startu me qandra këshillimi, si një biznes privat. Duke pregatit vetën që kanë me kalu mujtë tanë, deri sa të fillojmë gradualisht, ndodhë dhe kunder ta. Ndodhë një kauzë, o mirë përret, jashtë zakonit shumë, edhe thjesht e planifikova me disa kursimet mija, që e hapa qandra. Nuk qëndrojmë mirë, sa i përket përkrahjes institucionale, pambarësisht donatorve, e kemi të vështirë, sepse jemi qëru si hapsirë dhe kemi nevoj për të qërim të stafit. Kurse sa i përket prindërve të përdoruesve, ata ishin mjaft të kënaqur me punën që zhvillohet brenda qendrës. Madje nëna e një përdoruesi tha se kjo qendër ka arritur një sukses që ajo nuk ka mundur të arri për 13 vite me radhë. E krejt kjo fal punës së drejtoreshës. Të fëmija jam ka arrit, sa që unë s'ku më arrit, s'ku mujt me arrit për 13 vjetë.
kom provu gjithçka, kom shku gjithka, kom e kom qunë Shqipni, e kom qua atje, e kom qua atje, po te arjeta, me të vërtit, është tejpër, tejpër, diçka një mrekulli që unë nuk e kom prit, në ashtë edhe jam lodhë, po të ashtë kom morë një fuqi shumë shumë të modhe, sa që pëm doket, a i djallë, do më këty njët, fal arjetës, edhe gjithë sen për bot, fal arjetës.